si e komentoni shprehjen e të vjetërve kur thonë që brezieri i sot është brez i dhirr në krahasim me brezin e atëhershëm? Po nuk kemi as të dhirr sa e bën ata, po. Pak fare. Kështu jemi. Po që është brez pak më lodhur se të gjinjen. Tash rinia është pak fare. Ka marrë krejt. I lodhur nga të gjitha anët, nga të gjitha anët. Sa të kanë qenë më të shplodhur. Më të shplodhur, kanë qenë më të fortë. Nuk kanë të drejtë të ofendojnë. E di si thonë një fjalë, plakut por po fjalët jo se gjinjen. Nuk besoj se kanë thënë ashtu për brezin e ri. Të vërtetësh. Është shumë herë më i mirë. Atë kemi patur ndrojtje, frikë, fobira, kemi qenë snob, kemi qenë të mbyllur. Tash çdo gjë është haptas. Të vërtetësh. Sa ka një të mirë sot. Po ja, jemi të lirë. Të vërtetësh. Jemi të lirë. Emri u çat fustën buk po tash ajë. Po, tash isha e dira më sali, unë sa duash, nuk duan t'ja din. E ku jemi më ndër. Jo, sa më shumë, edhe unë jam femër, sa më shumë meshkuj të një, aq më mirë është. E ti, edhe një mashkull, sa më shumë femrat një, aq më mirë është. Jo, me t'i gotëse, mi qeva të mirë ne. Jo! Mendoj se brezi tani? Po sepse nuk e dini, na duke dhe t'ja sikur jemi më të zjuar, ndoshta dhe jemi. Nuk di se të thëmë. Për para e mira, ma e mirës ka qenë, respekti. Të vërtetësh. Ndaj të vjetërit, ndaj gjithë kujtë. Tash respekt nuk ka. Po jetë është kurtë. Jetë është kurtë, dritë nuk e din që ka respekti. Një plak nuk e respektojnë, nanën nuk e respektojnë, babën nuk e. Të vërtetësh. Ti me këte... Jo! Këtu e njoftu. A mund të ndodhë që në një apartament jetoni, një mirë mëngjes njëni tjetit nuk jathoni. Gjinjen! Të vërtetësh. Jo! Kjo, atëhena, në kohën tonë, këta se këmë një fare, kur këmë dalë mëngjes, mirë mëngjes, zëtëni, mirë mëngjes. Po për lidhjet. Ju i dinë ato, tash e kini me internet ju, po dilni në internet po i qesin gocat, si në trek, aja nuk është, nuk o lidhe. Na kemi pas me burra, këta e kumë që me ma kërku për grua qikën e dikuj, e ky ka shku, ma ka pru dorën, ka qenë ka pas një rënd, po tash ju sot martojnë, nesër divorcojnë, na jo. Unë e jom divorcu, po Zoti ma ka marrë. Se kur si isha divorcu? Faleminderit.